Durrësi ka hyrë në ditën e 6 të emergjencës mjedisore që është shkaktuar nga mos heqja e mbeturinave në qytet. Përkundrejt deklaratave të autoriteteve se është gjetur një zgjidhje provizore dhe ka nisur heqja e plehrave, News 24 ka siguruar pamjet që tregojnë se mbeturinat urbane thjesht pospostohen nga një vend në tjetrin. Këto janë edhe pamjet filmike, ndërkohë që do të lidhemi drejt për drejt me kolegen Klodiana Gjiaj. Pamjet janë filmuar natën e kaluar dhe duken pirgje të mëdha mbeturinash të hedhura anës rrugës. Klodi, përshëndetje. Mesida, përshëndetje, unë flas nga lagja numër 14 në shkollën e Durrësit, në vendin ku deri pak ditë më parë qëndronin qendrë rrugase të cilët këtu kuroheshin apo mjekoheshin nga ana e bashkisë së Durrësit dhe më pas ky vend shërbente pikërisht për këto qendra apo për të gjithë kafshët e rrugës. Ndërsa ditët e fundit ky vend në mes të lagjes numër 14 në Shkollet po shërben si vend grumbullim i të gjitha mbetjeve urbane në qytetin e Durrësit. E pikërisht vend dekompozimi i këtyre qindra ton plerave të mbledhura nga zona e qytetit, por edhe nga zona e plazhit, gjatë 2-3 ditëve të fundit, ka bërë që banorët e zonës së Shkollëzit sot të ngrihen në protestë. Është një situatë, duhet të them, katastrofike për sa i përket gjendjes mjedisore. Unë mezi përpiqem të flas, të mbaj gojën hapur për shkak të erës së rëndë që është përhapur në të gjithë lagjen, si pasojë e dekompozimit të plerave nën temperatura që shkojnë mbi 40 gradë gjatë ditës, por temperaturat të larta gjatë 24 orëve, gjatë javës së fundit, më fal. Këtu sot janë mbledhur shumë banorë, ashtu si shikoni nga pamjet që përcjell operatori jon Sokrat Toçi, janë banorët e zonës së Shkollëzit të cilët protestojnë për situatën e rëndë mjedisore të lagjes së tyre. Është bërë e padurueshme jetesa në këtë lagje, ndërkohë që kjo është vetëm një zgjidhje emergjente që mundi bashkia e Durrësit në ditën e 6 të japë problemi të madh të menaxhimit të mbetjeve urbane. Kjo sepse prej 6 ditësh mbetjet urbane në qytetin e Durrësit të mbeten të papastruara në zonën, në të gjitha lagjet e qytetit të Durrësit. Të gjitha plerat mbeten në kazanët e plerave, madje u mbushën edhe trotuaret. E në një situatë të tillë, bashkia ka kërkuar ndihmën nga qytetet, nga bashkitë të tjera. Mësohet se gjatë natës së shkuar 10 apo 12 kamion me plera të ngarkuara pikërisht këtu nga zona e Shkollëzit janë dërguar në qytetet të tjera të vendit, kryesisht në veri, për të menaxhuar nga ana e bashkive të tjera si ndihmë, por kjo është vetëm një zgjidhje emergjente dhe jo një zgjidhje përfundimtare. Vetëm pak qase më parë, këtu ka qënë edhe kryetari i Partisë Demokratike të Durrësit, Ferdinand Gjaferi, i cili ka folur me banorët dhe ka dhënë një deklaratë. Ai tha se mandati i tretë i kryeministrit Edi Rama, i cili ka dalë edhe deputet nga lista e Partisë Socialiste në qytetin e Durrësit, është pikërisht kjo fytyrë, kjo shëmti e cila ka gjetur qytetin e Durrësit në këtë sezon turistik. Nëse më dëgjoni, Sida. Pa, ndërkohë që po të dëgjoj Klodi, ndërkohë jemi me pamjet e drejt për drejta nga vendi ku po raporton, si kurse në anën tjetër të ekranit, kemi pamjet e mbrëmjes kaluar të natës, pamjet filmuar nga nata, kjo është situata në Durrës. Sezoni turistik me sa duket përballet me këtë situatë në bregdetin e Durrësit, krejt e pakëndshme, e pashëndetshme, por që ende zgjidhja duket se është largë. Në rezik, shëndeti i qytetarë... Po, Klodi. Është i gjithë sezoni turistik në Durrës, është në rezik të madhë. Kjo sepse malet me plera, nga zona e plazhit, në qytet, në periferi, në të gjithë bashkinë e Durrësit dhe bashkinë e Shijakut, janë prezente. Kjo pasi mbyllja e vend grumbullimit të plerave në Porto Romano solli një situatë kaotike për aq kohë sa bashkisë Durrësit nuk i dha një zgjidhje ku do të depozitohen mbetjet urbane të qytetit. Dhe në momentin ku ne jemi, bashkia e Durrësit është dorëzuar për sa i përket këtij problemi madhor që shqetëson të gjithë banorët e qytetit të Durrësit e sidomos biznesin turistik, i cili vjen pas 2 viteve me shumë problematika të mëdha, duke nisur nga tërmeti i vitit 2019 dhe nga pandemia e vitit 2020. E ndërsa shpresohej që operatorët turistik, të sezon turistik, të
presin pushues, situata nga plehrat I sjell në vështirësi edhe më të mëdha për sa I përket dy viteve të shkuar, sepse plehrat janë depurimi kryesor I përhapjes së infeksioneve, duke shtuar rrezikun dhe kërcënimin e përhapjes së infeksioneve në një kohë kur plehrat kanë pushtuar rrugët e Durrësit, kanë pushtuar zonën e plazhit, e ndërsa nuk është dhënë akoma një zgjidhje. Ashtu si e përmenda dhe më herët, bashkia Durrësit është dorëzuar për para një situatet të tillë, në mungesë të fondeve, pasi qindra ton plehra që prodhohen çdo ditë nga qytetarët e Durrësit, nga bizneset, nga të gjithë, është e pamundur të menaxhohen nga bashkia e Durrësit e cila nëpërmjet këshillit bashkiak disa herë është drejtuar qeverisë dhe Ministrisë së Financave të gjejë një zgjidhje konkrete, një zgjidhje përfundimtare në lidhje me menaxhimin e plehrave, zgjidhje e cila deri tani nuk ka ardhur nga qeveria, duke bërë që qyteti I Durrësit, qyteti me industrinë më të madhe të turizmit, qyteti më I rëndësishëm I industrisë së turizmit I cili prodhon miliona euro për buxhetin e shtetit të kërcënohet seriozisht në këtë fillim të sezonit turistik si pasojë e mospastrimit të mbetjeve urbane nga zona e plazhit në të gjithë qytetin. Klodi, unë të falenderoj për gjithë informacionin që përcëllet drejt për drejt për mes raportimit. Faleminderit juve. Kjo është situata në bregdetin e Durrësit, një situatë emergjente ndërruar shikuese përmendi solli informacionet në të fundit edhe Klodiana Xhiaj. Ne tani do t'i rikthejmë.